Ndrojmë temë informacioni me përplasje e akuza është karakterizuar seansa e sentës e kuvendit të Kosovës, ku është raportuar, ku është diskutuar përgjetjet e raportit të Dashit. Opozita ka hedhur kritika dhe akuzat të shumta ndaj pushtetit për nivel të lartë të korrupsionit dhe goditjen që i është bërë vendit. Ndërkohë nga partia në pushtet kanë thënë se kanë punuar në luftimin e korrupsionit dhe se raporti ka paqartësi dhe pasaktësi. Hajna mashtrues Palaço e epitete tjera i thanë njëri tjetrit deputetët e pozitës e opozitës. Seanca e thirrur për të diskutuar përgjetjet e raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit është përcjellur me kritika, akuza, përplasje e tensione në legjislativin e vendit. Madje si pasojë këtyre përplasjeve në sall u bë thirrje edhe për ndërhyrje të sigurimit, gjatë kohës sa në foltore ishte deputetja Mimoza Kusari Lila. Kjo kërkesë nga nënkryetarja e kuvendit u bë pasi situata u tensionua kur PDK-ja kërkonte fjalën në reagim ndaj pozitës. Seanca përsoll edhe me reagime e kritika të shumta ndaj pushtetit, duke përmendur dështimet që janë radhitur në raportin e Dashit. Këtë raport nga PDK-ja e AK-ja e kanë quajtur goditje të madhe e imazh jo të mirë për vendin. Derisa nga LDK-ja, pushtetin e kanë quajtur si të korruptuar me vulën e SBA-s dhe si pas deputetëve të këti subjekti, qeveria Kurti dhe korupcioni janë ullur këmë kryqë bashkë. Specifikohet në mënyrë të veçantë dhuna ndaj gruas, pra në një ambient jarë zakonisht jo mitësor, dhuna ndaj gruas në baza gjinore, dhuna ndaj gazetarve, dhuna ndaj komuniteteve të marginalizuar ndaj komuniteteve, pra jo shumicë në vendin tonë, dhe e që është me shqetsusja është nivelli korupcionit në vendin tonë. Qeveria e kryeministit Albin Kurti ka marur goditjen më të madhe në vitin e fundit, duke evidentuar ndërto tri probleme shumë serioze. Shefja deputetëve televizijës vetëvendosje Mimoza Kusari Lila ka thënë se raporti Dashit ka paqartësi e pasaktësi. Pasa i përket dy denimeve me emër që janë për Ministren e Tregtisë dhe Industrisë, Rozeta Hajdari dhe zëvendës Ministren e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Liza Gashi, kemi të bëjmë me fjallën vonim të deklarimit të pasurisë, e cila fjallë si vones nuk paraqitet në raport. Bëhet fjalla për vones 2-3 ditë. Akuzave të opozitës u është përgjigjur edhe Ministri i Financave Hekuran Murati, duke përmendur raportet e viteve të kaluara, me që rast kanë nxitur reagimin e deputetëve opozitar. Në vitin 2023, fjala korrupsion në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit përmendet 12 herë. Në vitin 2019, ka qenë 24 herë përmendur. Të thuash që në vitin 2019, 24 herë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka thonë hajna, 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 dhe të thuhet që neve na kanë thonë vetëm 12 herë hajna, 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 kjo me të vërtet është qëtësuse për ne dhe për qytetarët e Republikës e Kosovës. Në debat është përfshirë edhe Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu. Nuk kemi nevojë leksione për juve, përveç se mi u thonë që jeni opozit pa kauz, jeni opozit pa plan. Ndërkohë gjatë seancës plenare në rendite ishte votimi i marrëveshjeve ndërkombëtare, por që deputetët e opozitës refuzuan votimin e tyre.